në botën e televizionit është hiti i momentit. Dahmer, seriali i platformës Netflix, i frymzuar nga historia e vërtetë e Jeffrey Dahmerit, vrasësit serial nga Wisconsin, i cili në vitet 1980 vrau më shumë se 17 djemë të rinë në mënyra makabre. Por ky serial është duke u pëlqyer jashtëzakonisht shumë nga audienca në mbarbotën. Nga ana tjetër i ka shkaktuar pashtu edhe shumë debate, nga të qenit racist dhe homofobik, nga dëshira për të instrumentalizuar dhimbjen. Tashmë edhe syzet e vrasësit serial janë nxjerrë në kant për shumën e $150,000. I disponueshëm në Netflix që nga shtatori, seriali arriti shifrën rekord mbi 196 milion shikime vetëm në javën e parë, duke e çuar në krye të listës të serialeve më të shikuara në gjuhën angleze. Ai klasifikohet në 10-ën e serialeve më të mirë të Netflix në më shumë se 90 vende të botës. Pashtu për disa ditësh, ai është seriali më i ndjekur në Itali. Pra një triumf i cili në fillim nuk mund të cilësoj si i garantuar, pasi ngjarjet e rrëfyera janë ndër më të tmerrshmet që kanë ndodhur ndonjëherë në historinë e dekadave të fundit. Seriali rrëfen historinë e Jeffrey Dahmer, një vrasës serial i cili përveç ekzekutimit të 17 djemve, kreu akte të dhunës seksuale, nekrofilis, kanibalizmit dhe të coptimit të viktimave. Në fakt, seriali është klasifikuar si horror, për shembull në një nga seritë, tregohet shtëpia e tij si muzeu i tmerrave, një kokë e prerë e ruajtur në frigorifer, po ashtu edhe disa organe gjinitale, 5 kafka të shpërndara nëpër shtëpi dhe një skelet mbi komodin, pamje që kanë tronditur teleshikuesit. Skena të tmerrshme edhe për adhuruesit e këtij zhanri. Por pse po pëlqehet kaq shumë ky serial, i cili është kthyer në fakt edhe objekti një debati të madh? Seriali është realizuar në mënyrë të jashtëzakonshme në aspektin artistik, të duket se përcjell më së miri sharmin e së keqes. Aktori kryesor është rrënqetës në interpretimin e tij, por detajet që tregohen janë të tmerrshme. Për këtë arsye edhe kritikat kanë qenë të forta. Akuza e parë është ajo e racizmit, dhe akuza tjetër e fortë është ajo e homofobisë. Në fakt, vrasësi i seriali ishte homoseksual dhe viktimat e tij ishin kryesisht djemtë të rinj të komunitetit LGBTI. Reagime kanë ardhur edhe nga familjarët e viktimave, të cilat akuzojnë Netflix për shfrytëzimin e tepruar të dhimbjes së tyre.